Organet e rindit kanë arrestuar Alil Demirin të dënuar me burk të përjeqëm në rastin Monstra i cili ka qenë në arati në Kosovë. Ministria e punëve të brendshme e Macedonisë Veriut ka konfirmuar se në bashkëpunim me policinë e Kosovës kanë arrestuar Demirin dhe se i njeri do të nziret para gjykatësit përkatës. Gjatë ditës së sot me Policia Republikës së Kosovës në bashkëpunim me Policinë e Macedonisë së Veriut, në Kosovë ka arrestuar Alil Demirin, 38 vjeqar, në bastë fletarestin, të fletarestin ndërkomtar të lëshuar nga MPB, i kërkuar në bastë të urdhri të gjykatës penale Shkup 1, për vejprën penale terrorizm, e parashikuar në bastë të nenit 394 nga kodi penal, në lidhje me vrasin e pesfisht të kliqenis Milkovës. Afrim Ismailovic dhe Alil Demirin bitë cilët rëndon akuzat terrorizm janë të dënuar me burg të përjeqëm. Denimi është qiptuar pa pranin e tyre pasi të njetit kanë qenë në qena arati në shtetin Kosovar, që nga fillimi nisi së gjykimit RMV ka bërë disa kërkesa për ekstradimin e tyre nga Republika e Kosovës. Prasja e pesfisht ka ndodhur më 12 april të 2012 Për këtë ras, tre persona Alil Demiri, Agim dhe Afrim Ismailovic janë dënuar me burg të përjeqëm, kurse Hakia Aziri me 9 gjitë burg dhe Fejzi Aziri me 15 Dideburg. Ky rast pati edhe rëndëkim, pasi në vitin 2017 Gjykata Supreme e ktheu nga fillimi me çka lënda u mor nga Prokuroria Speciale Publike.